Unë vi për një familje të madhe. Besarta Jashari e bia e heroit Hamz Jashari rrëfen kujtimet e saj në ditën kritike të 5, 6 dhe 7 marsit të vitit 1998, ku ishin 3 ditë luftime mes familjes Jashari dhe forcave serbe. Besarta në emisionin personale në radio-televizionin Dugagjini tregon detaje nga masakrat që forcat serbe kishin kryer mbi familjen e saj. Më 7 mars, në dhomën ku na kemi qenë, i parë është vëra Baljade. Pa. Pasi që ka qenë ofër në dhomën tjetër ofër neve, pasi është vëra Baljade, dhe po, jam e sigurt, pasi është vëra dhe Gjyshi, dhe baba e babushi, Hamza, besaj, tankat kanë fillu mu afru afër shtëpis tonë. Po. Kërë kanë fillu mu afru afër shtëpis tonë, kanë gjuj në drejtim dhomës tonë, pasi që djemë të atu si ishte besimi me kushtrimin, ikbalin e blerimin. Besarta mëtej të regoj se si serbët e zbuluan që ajo ishte gjallë dhe pyetjet që ata ja bënin për Hamzën dhe Ademin. Pastaj kanë hinë forcat sërbe, kanë prekë së cilën familjar temen, e kanë shikua janë gjallë, pashtu dhe Balina Dem, dhe kur i kanë po arnë të shtu, i kanë marrë, kanë lozë me arnë të shtu, kur janë afrua fërmije, kanë po se unë jam ende gjallë, dhe më kanë kopë nga trupat e familjes time, më kanë qitë jashtë, mbra pa shtepis, ku motra ime Blerina ishte kanë ato e shtrirë jashtë e vdikur. Kam folë Shqip. Kam folë në gjuhën Shqipe. Po, kam folë në gjuhën Shqipe, ku gjatë gjithë kohës që më kanë mbajtë, si të shtëpia ato, gjatë si atje në fabrikë municionit, gjithmonë kanë pytë ku është Hamza dhe Ademi. Se a janë vrahat ato. Mirë po, mu më merë një ide, thash, jo, Baljadem dhe babushja ta kanë dalë mëti jashtë vendit, janë Gjermanitë mi gjarifat, pasje që a jesh atje me vlaone, me djallin e vetë dhe djallin Ademit Lulzimi. Ajo të regon mëtej se pas një dite, serbët atë e kishin lënë të lirë, bashkë me një familje tjetër që e kishin marë pengë. Beteja e 5, 6 dhe 7 marsit njihet si historia që e përcaktoj të ardhmen e shqiptarve.